Të nderuar pranishëm, vazhdim me shenjat e kiametit, me të cilat na ka paralajmëruar Allahu Azza wa Jall e pastaj edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kusht të përmendmi hadithin e fundit që ka të bëjë me atë kohën, me atë paralajmërimin që na ka treguar për te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se do të vijë një kohë ku mes Beitul Maqdis do të ndërtohet me të madhe. E nga ana tjetër, Medineja do të shkretohet. Dhe në fund përmendmi hadithin e Hawales, radiallahu anhu, Ibni Hawale, radiallahu anhu, i cili thot, se një ditë prej ditëve Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vendoi dorën e tij mbi kokën time. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka vendu dorën e tij mbi kokën e Ibni Hawales, radiallahu anhu, një sahabi, një mik, një Shoki pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha Ibn Hawala idha ra'aita al-khilafata qad nazalat al-ardh al-muqaddasa faqad danat al-zalazil wal-balabil. I tha Ibn Hawala, kur ta shohësh se xhilafeti, kur ta shohësh se xhilafeti do të ngritet në bejt, nga ana e Beitul Maqdis, pra udhëcia islame do të transferohet në atë pjesë të botës islame. Ka pjesa e Beitul Maqdis, kad fekat denet në zelazin wal balabil. Ta di se që ati afer janë zelzelet, pra dridhjet tërmetet e mdhaja dhe belat e mdhaja. Ta di se ju kanë afru tërmetet dhe belat. Ta di se ka ardhë kohë e tërmeteve dhe belave. Pra tërmete që vinë nër tokë edhe belatët që do tjenë në bitokë. Do të telashe dhe bela nër tokë dhe bela në bitokë. Nër tokë do të vinë tërmetet, tëse do të adridhin njerëzimin, edhe në bitokë do të vinë bela, tëse të bela një kosisht do të adridhin zemrën e njerëzimit, një kosisht edhe rahatin dhe qëtësin e tëre. Wal umur e lidham wa sa'a, jo me idhin akrabu minan nasi min jedi hadhi min rësik. Ta di se që ajo dhe tjetë koha e belave të mdhaja, e ndodhive të mdhaja, edhe në atë kohë ta dish, kur do t'i shojsh këto alamete, këto shenja të jesh i bindur, se në qatë moment, kiamete është ma afer njerëzimit, se sa dora eme që është afer kokës tënde. Ta di se në qatë kohë, kur do t'i shofish këto alamete, se Medinja mbet shkret, se do të ndërtohet, dhe njerëzit do t'ikin në pjesën e shamit, atë do t'vi udhëtësia muslimane, kur do t'vinë me të madhe tërmetet, kur do t'vinë me të madhe belat, sherët, dhe t'i shojsh shenjat e mdhaja dhe sherët e mdhaja dhe dalin në shesh dhe në mejdan, t'jesh i bindur se në qatë kohë kiameti është ma afer njerëzimit, sa që dora eme që është afer kokës tënde. O Zotë na ruaj dhe mos na sprovo, me këto shenja të kiametit. Allah në lusim që të narun dhe mbron nga dridhjet e tokës, të narun dhe mbron nga telashet dhe fesatet që do të vinë, që do të ndodhin në bitok. Amin e ja Rabben Alemin. Gjëmat e ndershëm dhe me këtë, vullosët se sikur se tani syte njerëzimit, syte muslimanve, janë të drejtu me ka Medinja e ka Qabja, do të vije koha që syte njerëzimit, pra civilizimi dhe muslimant, të gjithë sy do t'i krenë të këthime në drejtim të Beitul Maqdis. Edhe pse shtash me këto rrethonat aktuale dhe bashkohore, në Beitul Maqdis aspak nuk ka siguri, dhe në ato pjesë aspak nuk ka qetësi, është realitet se ndërtohet me të madhe si që përmendëm, por në gjderë kemi thonë sa që e ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, jemi të bindur se ajo është sadikul mosduk. Ajo është i sinqerti të cilit i besohet dhe i besojnë njerëzit dhe njerëzimi. Kjo është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, përderisa ai na ka paralajmëruar për një gjë tjetër që do të ndodhe, na fare nuk kemi shybe se ato paralajmërime do të ndodhin me të vërtet kur t'i vije koha, kur ta ka pas caktuar Allahu azza wa jalla.